Shanghai duket se po ecën me ritme të shpejta sa i takon përparimit të teknologjisë. Kështu, ky vend do të ketë promovuar një ur rrëshire prej 15 metrash nga një printer 3D. Kjo ur do të instalohet në parkun qendror në zonën e Taopu, duke matur 15.25 metra të gjatë, 3.8 metra të gjerë dhe 1.2 metra të lartë. Ura u ndërtuan në shtresa nga një sistem printimi 3D i zhvilluar nga Shanghai Construction Group. Për të përfunduar këtë vepër, u ndeshën 35 ditë. Ky lloj materiali mund të përballojë ekspozimin afatgjatë ndaj diellit dhe shiut dhe për të siguruar që ura të plotësojë standardet kombëtare të ndërtimit. Ura mund të përdoret për rreth 3 dekada, tha Chen Xiaoming, zëvendës inxhinieri kryesor i grupit. Ura ka një ngarkesë prej 250 kg për metër katror, që do të thotë se së paku 4 të rritur mund të ecin në të njëjtën kohë për metër katror, tha Chen. Teknologjia e printimit 3D e konsideruar si një mënyrë ekomiqësore për të ndërtuar kërkon më pak punë njerëzore dhe nuk prodhon pluhur dhe mbetje ndërtimore.